Në kuadër të projektit hulumtues integrimi shqiptarëve dhe mos implementimi marrëveshjeve qeveritare lidhur me luginën e Preshevës, Këshilli për të drejtat e njerëzit ka zhvilluar konferencën përmbylluese në të cilën janë prezantuar rezultatet dhe janë shprehur rekomandime për përmirësimin e gjendjes në siguri, arsim, shëndetësi, përdorim të gjuhës dhe simboleve kombëtare, kulturë, informim si dhe në ekonomi. Filip Goks, ambasadori i Zvicrës në Republikën e Serbisë, gjatë konferencës ka kërkuar nga autoritetet e Beogradit vazhdimin e dialogut me shqiptarët e luginës. Shpresoj që raporti i fundit i Komisionit Evropian që flet për të drejtat e pakicës shqiptare e ku thuhet se janë shënuar progrese të vogla të ndikojë në vazhdimin e dialogut politik të qeveritarëve me shqiptarët dhe këtyre të fundit t'ju përmirësohet gjendja në të mirë. Bartësi i projektit Belzim Kamberi ka thënë se në hulumtim janë prekur mira qytetarë, ndërkohë që janë trajtuar tri marrëveshje bazë të arritura në mes autoriteteve qeveritare në Beograd dhe përfaqësuesve politik shqiptar në ndërmjetësimin e fakturit ndërkombëtar. Marrëveshja e Konçulit, ajo për rikonfigurim të trupit bashkërendues qeveritar dhe marrëveshja e 7 kërkesave bazë. Ky projekt ka prekur qindra, ndoshta edhe mijëra njerëz në mënyrë direkte apo në mënyrë indirekte dhe natyrisht se ideja është me 7 grupe punuese për 7 tema të caktuar të cilën do lidhen me planin 7 pikësh, siç e dini është plani të cilin e kanë dështuar Qeveria e Republikës së Serbisë në përfaqësues plan politik dhe institucional. Dhe në kuadër këtyre 7 pikave ne kemi trajtuar 7 tema të veçanta. Qeveria e Serbisë në këtë konferencë u përfaqësua nga Ministria për Pushtet dhe Administratë Lokale, Ana Brbanić. Çështja e bashkëpunimit me pakicat nacionale nuk është e rëndësishme për Republikën e Serbisë vetëm sepse është kusht për integrim në BE dhe përmbushje kapitullit 23, por kjo është e rëndësishme sepse Serbia krenohet me faktin që është vendi me përbërje më të lloj-llojshme nacionale dhe ne këtë e konsiderojmë si pasuri. Projekti i KDN-s është realizuar me ndihmën e ambasadës zvicrane, pushteteve lokale dhe qeverisë së Serbisë. Rekomandimet e dala do t'i adresohen qeveritarëve në Beograd, si dhe faktorëve relevant ndërkombëtar.